Durrësi do të ketë një pishinë verore moderne me përbasa olimpike, punimet për cilën tashmë kanë nisur. Kjo ka qenë deklarata e kandidatit të Partisë Socialiste në bashkinë e Durrësit, Vangjush Dako, në një takim që ai zhvilloi me sportistë dhe trajnerë të qytetit. Ky projekt kushton 500.000 dollar dhe pas afro 2 apo 3 muajsh pishina do të jetë gati. Ka disa ditë që ka filluar ndërtimi i pishinës, një pishinë olimpike e standardeve ndërkombëtare. Ka qenë e munguar për 20 vjet në Durrës, një nga qytetet më me traditë sportin e notit, ku çdo vit në muajin shtator zhvilloheshe kampionati kombëtar. Kemi 20 vjet që këtë kampionat nuk e bëjmë dot nga në Durrës për arsye të kushteve të rënduara të pishinës. Puna ka filluar, shumë shpejt, brenda 2 apo 3 muajve do të përfundoj, dhe ajo pishinë do t'i kthehet sportistëve. Në bashkëbisedim me sportistët, kandidati socialist Vangjush Dako tha se sporti është drejtimi i duhur për të rinjtë në mënyrë që ata t'u largohen rrugës dhe veseve, dhe qëllimi është angazhimi i sa më shumë të rinjve në të gjitha llojet e sporteve. Dako deklaroi se bashkia e Durrësit ka mbështetur me fonde disa projekte në bashkëpunim me Federatën Shqiptare të Futbollit për ndërtimin e fusheve dhe terreneve sportive.